Një 20 vjeçare nga fshati Frakulli I Fierit ishte nisur për te dentisti kur u mor forcërisht në makinë nga dy bashkëfshatarë të saj, njëri prej të cilëve ish shok shkolle me vajzën. Sipas policisë, të rinjt pasi kanë ndeshur në rezistencën e saj, kanë ndaluar makinën duke ushtruar dhunë fizike ndaj saj. Banor të fshatit që kanë parë ngjarjen kanë ndërhyrë duke shpëtuar 20 vjeçaren dhe izoluar autorët Aleksandr Muçaj dhe Donald Hila deri në mbërritjen e policisë. Te dentisti ishte për të rrodhëm të taj darin pare me makinë, me zorë, fund makinë, me zorë, e qëllojnë mas shkollës, e ka bërë lemerin, a fityron, në të gjitha. A kishte njohje djali me vajzën? Jo, që njohje? A ishte rrugat që ata shukan qenë, a shumë bredhë, a ishte martuar e vladë, me fëmi. Aktualisht të rinë ndodhe në ambjentet e komisariatit të Fierit, ku po merën në pyetje edhe dëshmitar okular për të hedhur më shumë dritë mbi ngjarjen. Ndërsa 20 vjeçarja që ka pësuar dëmtime të shumta në fytyrë dhe trup, po mjekohet në spitalin e Fierit.